Përshëndetje, mëngjes të ditëlë shikuesve, mirë se vini në Report Televizion, mirë se vini edhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Do të fillojmë me titujt të gazetave për sot, për ditën e njëjtë datën 13 shtator 2018. Nisim me shqiptarja.com. Kemi në ekran kry artikullin në këtë të përditshme, dalin pamjet, ja si urrëmbye Elvis Troqe në Vlorë. Gazetari investigativ i Report Televizion Artan Hoxha ka publikuar dje në emisionin Repolitics vitin e rëmbimit më 17 korrik të 24 vjeçarit që nga ai moment rezulton i zhdukur. Rezoni në faqen 4 të plot, ndërsa shohim në 17 korrik momente kur Elvis Troqe hipën në makinën e rëmbyesve. Në këtë pamje është personi nga grupi rëmbyesve që mbante nën vëzhgim të rion dhe në këtë pamje tjetër është makinë rëmbyesve që largohet me Elvis Troqen brënda. Ky është krye artikulli, është një video ekskluzive, në të shohim tjera zhvillime. Ligji i ri, ja si do të zbatohen vendimet e Strasburgut për pronat. Përcaktohen për herë të parë rregullat dhe procedurat për zbatimin e vendimeve të gjykatës së Strasburgut, afati dhe hapat që do të ndjekin institucionet, janë si lexoni në faqen 6 nga Adriatic Doçi. Homazhet 20 vjetori vrasjes Azem Ajdari bashkon në PD-n dhe politikën. Letra e Bashkimit Evropian Eduard Çalsi do të rjapim garën për ndërtimin e teatrit të ri. Flet Klora Merlika të fshehta tronditse në kampin e vdekjes së fëmijëve në Tepelen. Dosja K në Report TV solli pamjet ekskluzive nga kampi i Turanit në Tepelen. Rëfimet dhe dëshmit e të mbjetuarës së këti kampi nga Admirina Peqe, lezoni në faqe 12 dhe 13. Do të jemi me tira zhvillime, do të kalojmë tek vetingu. Apeli largon përfundimisht nga drejtësia prokuroren Besa Nik Hasani. Procesi zgjedhjes mbyllet raundi i parë për universitetet sot që regjistrimet. Intervista në Report Televizion, historiania Elena Kocaqi, Cipras është çam, grekët janë shqiptar, e lexoni në faqen 14. Çojmë edhe një zhvillim fundit, por jo pak të rëndësishëm, operacioni Blitz në Fushëkruj, 5 në pranga në Nikël, kapen armë, drogë dhe 80 milion lekë. Fshati të Fortëve u rrethuan nga blindët e policisë mes të arrestuarve Marklen Haka dhe Walter Bami, vëllai Durim Bamit, e lezoni në faqen 2 dhe 3 shoqërohet edhe me këtë foto. Ishin gjitha zhvillimet e pasqyruara në faqen e parë të gazetës shqiptarja.com për ditën e sotme. Do të kalojmë në këto momente tek panorama. I kemi këtë të përditshme në ekran. Udhëzimi i tatimeve, shitja e apartamenteve, çmimet zyrtare në Tiranë. Tatimet sqarojnë udhëzim në rit financave, sa taksa paguen kur shiten apartamentet, çmimet e shtëpive në çdo lagje të Tiranës, e lezoni në faqen 6. Policia rrethon Niklën, 5 të fortë arrestohen, kapen armë, dylbi dhe mijëra euro. Operacioni Reneas dhe FNSH i drejtuar nga drejtori Velio. Në foto është operacioni djeshëm i policisë në Nikël të Fushëkrujës. Mos ja zbaton një urdrat për sheshin Skënderbej, zbuloj dokument i vitit 81 si u godit Mehmet Shehu. Zbar dhe debati plot në byro në shtator 81, Enver Hoxha, pemët që i kishte qef Mehmeti duhet prite. Në rezoni faqe 18-19, folën Enver Hoxha dhe Mehmet Shehu dhe majtas sheshin Skënderbej në vitet 80. Azemi bashkon Partinë Demokratike, Basha pushteti me krimin pengon ëndrrën e tij. Mungon vetëm Josefina Topalli në foto, një moment gjatë ceremonisë së dieshme. Dyshimet, denoncimet në 3 vite në Vlorë zhduken 19 persona. Ish senatorët Partia Socialiste Ruçi dhe Angjeli drek me deputetët e kuvendit të viteve 92-96. Do të shohim edhe opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama. Mustafa Nano shkruan pse jam kundër dënimit të prostitutave. E lexoni në faqen 15. Ndërsa Jan Jansen shkruan Tirana nga diktatura komuniste tek ajo e dollarit. Po në faqen 14 e gjeni edhe këtë opinion. Me opinionet e ditës sotme ne përfundojmë edhe gazetën Panorama. Do të kemi mundësi që të vendosemi tek MAPO në këto momente për të parë numrin e ditës së njëjtë. Do të shohim kryeartikullin që ka të bëjë me operacionin policor në Nikël.
Operacioni policor në sëmje mbi të fortët e Niklës 5 vetë në Pranga. Forcat speciale, Renea dhe FNSH më sëjnë në fshati Nikl dhe arrestojnë 5 persona. Gjatë operacionit janë kontroluar banesat e të fortëve të zonës si Flamur Haka, i njërë me pseudonimin Tuku dhe Durim Bami. Aksionin orën 03 mëngjesit nisi me ndërprerjen energjis, kapen dhe sekuestrojnë armë, municione, para dhe makinat blinduara. Kinematografia, financimet për industrinë e filmit Shqipëria vendi fundit në rajon. Edhe pse buxheti i shtetit ka patur rritjet konsiderueshme, financimet për filmin janë më të ultat në Ballkan. Seminari Media New Trends i Institutit Pashko, 21 pyetje nga studentët e komunikimit për Eni Vasilin, sfida me vështirë tregu i padrejt me gjinin. Pardia u themelua edicioni pari workshopit Media New Trends, organizuar nga Instituti Europian Pashko me student marrëdhënieve publike dhe komunikimit në UET dhe shkencave të komunikimit të Universitetit Bedër. E ftuara e parë, gazetaria e njohur Eni Vasili, që është në nisjet programit të ri të saj me titull Open, në Top Channel lektorët e UET, Irena Myzeqari dhe redaktori Mapo, Anton Palushi dhe Erlis Çela, folën për ndikimin dhe trendet e zhvillimit të medjes sot me lezonin faqet 12 dhe 13 në brëndësit gazetës Mapo. Suplementi Mapo Sport, Duka del kundër lojtarve dhe vot beson Panuçin të japim kohën e duhur. Kreu FSHF-s thot se rrugtimin në ligën e kombeve sapo ka nisur dhe trajneri duhet të jepet kohë të reflektojë dhe të korrigjojë ato aspekte që nuk kanë bërë mirë deri më tani. Gjoka kritikon Panuçin, nuk e ka të qartë filozofin, pa struktur nuk e cet para. Kufit kadrive seri flet nga Tirana, teritori i Kosovës i pa negociueshëm, Kosova ka shtetin e vetë të pavarur, ka kushtetutën, dialogu për mos cënim të integritetit territorial dhe mos pasje të asosacionit komunave serbe me kompetenca ekzekutive. Kuvend bojkoti vion, sot opozita mbledh parlamentin në Durrës. Opozita e Bashkuar do të bojkotojë edhe sot seancën plenare. Mbledhja e deputetëve opozitarësh vendoset në qytetin e Durrësit si mesazh i rezistencës së bashkëqeverisjes me krimin. Koment nga Adam Tuz, leksionet e haruara të krizës financiare globale. Gentian Kaprata shkruan në sa më shumë shkolla të mbyllura, aq më shumë kulla të lartësuara. Edirali i ditës nga Rivisi Ljazaj, Bashkimi Europian për Teatrin nxori në pamë mëkatin original të qeverisë, mungesën e garës, e lezonit plot në faqen 7. Përfunduam edhe gazetën Mapo. Do të kalojmë në këto momente për të parë faqen e parë të gazetës Tema. Jemi me gazetën Tema në këto momente. Lulzim Bashës po i shtrëngohet laku nga FBI. Hetimet në Amerikë dhe përfshirje e kreut partisë demokratike me personazhe të dyshimt. Raporti gazetat shqiptare në pikën e vdekjes, ja të ardhurat e tyre dhe kush është me humbje dhe kush është me fitim. Shortlista në zyrën e Bashës, 5 kandidatët më të përfolur të opozitës që synojnë të rrëzojnë dinastin Dako në Durrës. Punësimi në shtetë në nivelin më të lartë që nga viti 2005, sa shqiptarë zunë vend në zyrat e shtetit. Kalojmë në pjesën e sipërme, skandali, fruta dhe perime me nitrite 10 herë më të lartë se norma. Antena brenda familjes, jari shqetësuar nga afrimi i Drizit me Partinë Demokratike. Ema Andrea, sikur mama të mos kishte hipur në të kamion. Lezonin faqet 10 dhe 11. Merobaze shkruan, tani kuptohet pse Hashim Taçi sulmoi Berishën. Nga kryes të mërtiri mund lezoni, 21 familje gjirokastrite ndezin qirin për qeverin. Agim Vinca shkruan, qëtu desh kjo takim Albin, dhe së fund më nga rëtan fuga, në Shqipëri kemi mbetur vetëm ne që bërtasim, kam vendosur të jetoj këtu nga që sikim dot, në faqet 8 dhe 9 lezoni opinionet e ditës sot me në brëndësit gazetës Tema. Ne do rën pas këtët përdiqme, do të kalojmë në një tjetër, do të kalojmë dhe gazeta Shekulli për datën 13 shtator 2018. Kemi gazetën Shekulli në këto momente.
Renea në fshatin e Tritolit, 4 të arrestuar në Nikël. Shoqërohen 11 persona, mes tyre vllai Durimbamit, i arrestuar edhe djali i Naim Çangës, që u vra në atentatin ndaj Hajdarit. Juncker, Bashkimi Evropian do të dërgoj 10.000 roje në kufi të Ballkanit. Knut Legenstein, kodi zgjedhor kusht për çelën e negociatave, raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian për shekullin, zbatoni rekomandimin e OSB Odirit, reforma të diskutohet edhe me partit e reja. Zgjidhja Koço Kokdhima, rezistoni kjo qeveri i Jug Afrikë. Tenderi ndihmë ekonomike parat shkojnë për sondazhe. Opinion nga Arben Rozhani, sekretari zgjidhjes për PR-in, pra për marrëdhëniet me publikun, reforma zgjedhore vettingu real i politikës. Projekt ligji qeveria do të abgarën për teatrin ri Shalsi, po reflektojmë. Do të shohim edhe pjesën e sipërme nga gazetën Shekulli. Besa Nik Hasani, jam e pastër, prokuroria shkarkohet edhe nga kolegji posaçëm i apelimit. Emrat të përndjekurit gati kësti dytë për 230 trashëgimtarë. Hapet procesi për dëm shpërblimin e ish të dënuarve politik, brënda 3 muajve përfituesi duhet dorëzojnë dokumentet. Arber Agaliu, unë djali i 2 emigrantve, pjesë e festivalit Venecias. Rezonin faqet 18 dhe 19. Përfundojmë gazetën Shekulli. Të ndalemi në gazetën Dita në këto momente. Kjo përdiqme është e radhës, do shumë së pari krye artikullin. I kemi në këto momente vrasësit e Hajdarit, 20 vjet nga vrasja, 3 dëshmi ekskluzive dhe një fotografi që të regon 2 personat që nëzorën në prit. Rethana, fakte dhe dëshmi indet pas bardhra, 20 vjet pas vrasjes e deputetit demokrat, a do ndikojnë këto në zbardhin e zvërtetës, në rast se rihapet procesi, pse ka refuzuar për 2 dekada me radhë Sali Berisha për dëshmuar mbi ngjarjen, cili ishte roli Gens Polos dhe kush ishte më shumë interesuar për vrasjen e Hajdarit, rëfimi i Zeta Gjis, Jaho Mulosmanit dhe Hamdi Haklajt, e lezoni në faqen 2 dhe 3, kjo është pra kërë artikulli në gazetën Dita. Testimi licencimi mësuesve të rinj, kushti i ri për diplomat që duhen. Ja që duhet të bëjnë kandidatët që nuk janë pajisur me diplom të ciklit të dytë studimeve, testi i javën e ardhshme. Nga Entela Resuli në Brëndësi, tatuatorja 18 vjeçare, gjilpëra e ëmbël e Kejdës. Reportazh nga Frashëri, fshati që i dha emër Shqipërisë, por që ngeli vetë pa emër. Në pjesën e sipërme do të gjejmë së pari analizën nga Miro Baze, tani kuptohet pse Hashim Taçi sulmoi Sali Berishën. Debati loja me vettingun në politik, asgjë nuk është ashtu si duket nga Lorenz Vangjeli. Kultur, rëket drama Shmoj Komi ose saga e palimpsesteve nga Sefer Pasha. Ishte gjithçka nga gazetën Dita. Pam numrin e ditës së njëjtë në këtë të përditshme do të kalojmë te gazeta Koha Jonë për të marrë zhvillimet e faqes së parë. Ne kemi gazetën Koha Jonë në këtë moment në ekran. PDU ikën, deputetët rrinë me pushtetin e Partisë Socialiste. 20 vjetori vrasjes Basha, pushteti lidhur me krimin është pengesa për ëndrën e Azem Hajdarit. Në fotë është pamje nga salla ku mbahet simpozium dhe ekspozita ëndra e Azemit Shqipëria si Europa. Dialogu me Serbinë, Meta, Kosova ka nevojë imediate pra të menjëhershme për konsensus politik të brendshëm. Në fotë është presidenti Ilir Meta prej delegacionit e Kosovës kryesuar nga kryeparlamentari Kadri Veseli, lezonin faqen 24. Përplasja gjiknuri Voltan Ademit jap dritën jeshile për bypassin në Shkodër. Forum të kryetarëve të rajonit, kryebashkiaku Veljej, pritin takim homologun e tij nga Sarajeva, Abdullah Skaka. Mbrojtja sociale, Manastir Liu, familjet me ndihmë ekonomike, bonus 3.000 lek për çdo fëmijë që ka në shkollë. Teatri Vasili po ndryshuan ligjin e teatrit, do ndryshojnë edhe kryeministrin. Ish-ministri i drejtësisë, teatri Manjani, nisma ligjvënëse është antikushtetuese dhe papranueshme. Vendimi mazhoranca hap garën për teatrin e ri Shalsi, teatri aktual do prishet.
kreu i Amas, fija sinjaleve televizive, katër antarë të Amas kërkojnë shkarkimin e Gentian Salajt. Vion nga numri djeshëm i koha jonë për gjigje detyruar ndaj ambasadorit rusë në Tiran nga Nikol Lesi e lezoni në fashën 6. Përfunduam edhe me gazetën koha jonë. Do të kalojmë tek telegraf në këto momente. Hormonet dhe pesticidet që po helmojnë shqiptarët. Skandali, mishi ngjyrosur, frutet dhe perimet që po përdoren nga konsumatorët në vendin tonë përmbajnë 1000 herë më shumë se norma nitrate dhe pesticide, duke shkaktuar sëmundje vdekje prurse dhe kanceroze. Reagojnë specialistët, nuk kemi laborator shtetëror për të bërë analizat, ja faktet e lexoni në fashën 8. Projekt ligji teatrit kombëtar Artan Shkreli do të doja të restaurohi teatri jo të shembej, deputeti Shalsi nuk ka vlerë kulturore. Alp Petroli largon 600 punëtorë, qeveria i specialistë dhe i zvendëson me militantë të rilindjes naftëtarët pa status. Bojkoti i parlamentit, majoranca do që vetingun në politik të bëjë SPAK dhe BKH, opozita, vetingun nuk është hetim penal në fashën 2. Bashkim Pitarka, pse u sulmua raporti i Reis Maliles. Pranimi Shqipërisë në KSB, materialet sekrete dhe roli Ramizit, pse biroja politike nuk e pranoi kartën e Helsinkit dhe mbritën Shqipëri e Amerikanit të parë. Politika e ditës, presidenti Meta priti krye parlamentarin në Kosovës Kadri Veseli, Sali Berisha, Azem Ajdarin e ekzekutoi shteti me uniform. Mesila Doda na vodhi votat, jo zgjedhje me ramën kryeministër. Presidenti Ilir Meta priti analistin Frank Shkreli, ish drejtori VOA-s për Eurozinë, dhuron kreu të shtetit tre vëllimet demokracia nuk pret presidenti Meta, veç dashuria mund të bëjë Shqipëri nuse, ndaj të duam të gjithë që ta kemi një zonjë të vërtet. Specialisti Fadil Kepi, trajtimi kujdestarëve të invalidve, kempi dhe kush janë funksionet që përfitojnë pension suplementar, trajtimi i ish kooperativistëve dhe ish të dënuarve politik. Mozaik dhe aktualitet, AFM, ndoshta do të jetë AMF, 521 milion lek kompensim për dëmet e sigurimeve AMF, pra autoritetin mbikëqyrjeve financiare. Rajna Kovaci, Dora Distria dhe Gjorgj Sand, lajmëtarët e Epokës Moderne. Qeveria miraton marrëveshjen të tre ortakëve të Air Albania, Oran Frashëri, 74 vjetori i çlirimit të qytetit Beratit. Vangjur Saru shkruan komentin me titull, çpun ka bëja me teatrin, ti dhe ata nga Adriatik Rdosti, lezonin faqen 6. Kjo është gazeta Telegraf, pam gjitha zhvillimet e mundshme në faqen e parë dhe në këtë të përditshme. Do të kalojmë në këto momente në gazetën Sot, do të marrim zhvillimet në numrin e ditës së njëjtë. E kemi gazetën Sot në ekran. Pra pas skena dhe vetingu në politikë, Basha Kryemadhi tremben sekuestrimit pasurisë, ja si SPAK garanton skanimin dhe ndëshkimin e pushtetarve. Komisioni vetingut përcakton planin, janë 113 gjyqtarë dhe prokurorët që do të skanojnë gjatë një viti në sit emrat e dosjeve VIP. Meta Berisha sinjal për një aleancë të dytë pas takimit për librin e Frank Shkrelit, shfaqen bashk në aktivitetin për Azem Hajdarin. Bashar përplaset me gardën e vjetër, patosi kritika kreu demokratë. Dokumentet e CIA-s jasë ju nda në tre klane qeveria komuniste në vitin 1950, Amerikanët skeptik për rolin e Hasan Dostit gjatë kohës që ishte minister. Kreuri i KLSH do futet në veting, ku vendin njës procedurat për pasardhësin e Bujar Leskajt. Komendet analizat e ditës nga Spaten Suli mundet zoni, s'ka veting politik, por SPAK dhe BKH që të sekuestroj pronat e peshkaqenve të politikës. Nga Jorgo Mandili mundet zoni, 5 pyetje për Albana Vokshin dhe jo vetëm. Nga Besi Bekteshi, tendenca me forca tona në veting forcimit i tiranisë establishmentit politikë. Të shojmë tjera zhvillime në gazetën Sot.
Neglijenca e Gent Seiko si shkaktoi vendit 28 milion euro dëme, ja si dështoi me masat për kursin e këmimit, ekspertët i japin alarmin. Erion Velia e skandale dhe nujësielës, ja si janë eliminuar kompanit në tenderat e UKT, miliona lek janë dhënë pagar. Dashamir Shehi për dy jutë korrigjoi zigzaket, jo dy javë majtas dhe dy javë djathtas, aksioni opozitës duhet të jetë në parlament. Komisioni Ekonomisë Gozhdon Ervin Koçin, AMF dështon me masat për sigurimin e Rion Braçe, kërkon ndërhyrjen e KLSH. Adriana Tolka, artistët diskutojnë mbjetesën në Ministrinë e Kulturës, punojnë njerëz që merren me fasadat. Kjo ishte Gazeta Sot, ne do lëm pas edhe këtë të përditshme për të zhvendosur tek e radhës. Do të jemi me gazetën Super Shëndeti, është numri kësaj jave, numri i ditës së enjte. Si të ulim oreksin e madh nga diabeti që çmend glicemin, rezistenca e insulinës dhe leptinës. Ndjesia e uris si pasojë diabetit, lista me ushqime me insulin të qetë për të ngopur në fati gjatë kohor. Çfarë është dieta leptin që arrin të menaxhojë diabetin dhe mbipeshën, ushqimet që nxisin prodhimin e leptinës në mënyrë të qetë. Fle doktora Gim Begzati, aftet në mukozën e gojës dhe të buzëve, dy bimet për shpërlarje kurative. Anila Kaleshi, dietologët, jetosh pa grurja produkte që i zvëndsojnë drithrat. Tretimet shtëpjake, dhimbje kokës, 10 receta me bim që i japin fund torturës. Stomaku, si të kujdesemi për 5 çrregullimet më të shpeshta, nga doktoresh Ilda Xhelili. Vaj vitaminës E, mjaft mbollët flokët me lazer, serumi shtëpjak me vitamin E që rikthen çdo fije. Reumatizma, kura e gjysheve si të bën i raki mjekësore me rozmarin që fshin dhimbjet e reumatizmës. Edhe së fundmi Hilti, mjekim bimor, problemet seksuale, tabletat bimore dhe mjalti që mundin impotencën në faqen 24. Kjo ishte gazeta Super Shëndeti në numrin e kësaj jave, pam pjesë më të madhe zhvillimeve. Kalojmë së fundmi tek Panorama Sport dhe do të kemi mundësi që të mbyllim gjithë pasqyrën e shtypit për ditën e sotme. Kemi në ekran kryetitullin e gazetës Panorama Sport. Çani, Partizani, një zhgënjim, aty nuk ka profesionalizëm. Ekskluzive, rrëfimi sulmuesit, Moxhi më premtoi shumë, klubi s'kishte seriozitet. Çdo njëri fliste si pas qefit dhe bënte detyra që si takonin e lezonin në faqet 4 dhe 5. Tirana shfryn në kup, por dëmtohet Edon Hasani. Qinari debuton me gol të Demat, Alvesh shpëton flamurtarin, Skënderbeu dhe Kuksi nuk falin, skandal në Berat me tifozët. Kupa e Shqipërisë, grupi A, pra turi i parë, ndeshjet janë luajtur dje. Veleçiko Skënderbeu 0-3, Vora Luftëtari 0-4, Tërbuni Partizani 0-1, Besa Kamzë 0-2, Bureli Vllaznia 1-1, Korabi Kastrioti 1-1, Dinamo Egnatia 0-1, Beslider Zeni 2-0, grupi B, Orikumi Kuksi 1-2, Naftëtari Laçi 0-5, Shkumbini Flamurtari 0-1, Turbina Teuta 0-3, Shënkolli Lushnjë 1-2, Iliria Tirana 1-4, Tomori Bylisi 2-1 dhe Pogradecja Polonia 0-1. Duka mbështetje me kushte Panuçit, defekte dhe korrigjime, ja mesazhet e goduara që kreu FSHF-s i dha trajnerit. Ish presidenti Nishani nuk të rishen për fjalet që i thash trajnerit e lezoni në faqen 3 në Brëndësi. Kalojnë të këshvillimet nga sporti europian në këto momente. Bisedimet Gazidis vjen me dhuratat e Milani Sil Ramsejn në faqen 3. Juventus Del Piero me Dybalën dhe CR7 vjen Championsi. Sulmuesi Icardi 84 minuta me Argentinën, goli do të vi. Spanja Asensio kërsinon Realin, tani e dua unë numrin 7 në faqen 18. Ishte e gjithë kanë gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyrë shtypit për ditën e sotme.
Jemi këto me dhe sërish së bashku, ju njohem e tyre sot gazetar për sot, gjithat përdiqme dhe mbritura në redaksi, pam zhvillimet më të rëndësishme pasurën fashin e parën së cilën për e tyre. Në këto momente do të nisim komunikimin përmjet telefonatave, komenteve në rrjetet sociale në Facebook. Do të flasim gjatë ditës sot me në fakt për operacionet e policisë së shtetit. Operacioni i fundit ishte ditën e djeshme në Nikël, ku pati dhe personat arrestuar të tjerë të shoqëruar. Le të themi një operacion në kuadër të forcës ligjit, një operacion që pak ditë më parë, nëse kujtoni, është zhvilluar edhe në Shkodër pas ngjarjeve të një pasnjëshme, apo edhe në Elbasan ka pasur operacion për kontroll të makinave të blinduara dhe Elbasani mbetet gjithmonë një zonë në nënvëzhgim. Ai që pyesim ne gjatë ditës sot me shkjo operacionin në Nikël, a mendoni se po i godet policia grupet kriminale? Le të themi Dje u godita që njëtë si grupi i Niklës. Si shikoni këto operacione, me këta personat ndaluar, të arestuar, të shoqëruar, edhe në Shkodër ndodhi kështu, por më pas një nga ata të katër, mos gaboj, u lirua, apo u la masa arrest në shtëpi. Çfarë po ndodh, le të themi, me policinë e shtetit, dhe keni besim se nëpërmjet këtyre operacioneve policia e ka seriozisht për të goditur grupet e bandat kriminale. Do të marr telefonat e parë në këto momente. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Po, cili është opinioni juaj? Kam shtypjen e kendiu gjatë ditës djeshme me këtë operacionin në Nikël. A mund të themi se policia po i godet grupet kriminale? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Pse? Pse? Kjo është një show, sepse i shkret njerëzit në shtëpi, mund të ketë pas një kaluar kriminale, ëh? Akuzohen për shembull për gjëbonje, për pengmarrje në fest tash, i çon drejtorit policisë, lirohen mas 6 orësh. Po kemë tjetër në shtëpi që ka qenë ka instaluar kriminale dhe ja spastruar nga gjykata. Çne kishëm o burrë bëti shkruajt fortë sot ja respekt ti çën aty ta bën sa ambi ti statisti. Këta i përdorin për të ngritë si banda. Se kemi zgjedhje të tani zgjedhje të zgjedhje bashkiake. Zgjedhje lokale. Këta janë të fortit, po, janë të fortit. Ja shkruaj shteti, sugjet asgjë. Ne jemi mbi shtetin. Në arrestetit me qërë në përkurje që katë, s'kan më ne me thonë kështu që të nga eftoni, që dalin në bitë nbi politinë e shtetit dhe nbi shtetit. Këta janë për t'i ngritur si banda në të gjithë teritorin e Shqipërisë. Sa do t'kesh një urë në përkurje, do t'kesh prova, do t'kesh vëzhgua, të qesh para që katë, para drecisë. Jo t'i rrasës të qesh një policitin ma gjithë ashtore t'i kështë pratë. Kështë t'i ngrish banda, t'i qesh banda dhe majën në bi pushtetet. Për mund kjesë një kapim, Një gabim që bëba policia e shtetit. Pra ti vesh me shpatulla pas murit në bazë të shumë provave. Do ti vesh gjë, do të kesh prova, do të kesh fakte, ti çka ke nga Italia, ti çka ke nga Gjermania. A ditë për zupin e kokainës në Gjermani sa hetues kanë qenë? 500 hetues për një operacion që ka një rreth 40 veta. Po më ka thënë para gjykatës. Sa hetues 500 hetues? 500 hetues, shifre fotos sot në Gjermani, janë 18 shqiptarë. Po, e kam parasysh atë operacion që arreston edhe shqiptarë në Hamburg. Para 6 muaj, para 3 muaj, jemi 3 muaj, s'ka më shumë. Po tani afër, ha. 500 hetues, sepse ishte përmend fjalën bisedime, pengmarrje dhe Kalashnikov. Prandaj ka qenë 500 hetues, s'ka qenë për kokainën. Pra e kanë qenë që grup të organizuar. Pra nuk ta mbushin mendjen këto operacionet policisë me RNA, FNSH, makinat e policisë kur ndodhin në Shqipëri, i thon telefon për 3 ditë përpara pas trash vit do të bëj filandat. Okej. Po ti përdor në pushat, se ti je mbi shtetin. Okej. Ti fat me gjëra fat apo unë më sigurt. Hajde. Falenderoj për telefonat. Ky ishte mendimi juaj në lidhje me temën e ditës, operacioni në Nikël që vjen pas atij në Shkodër, në Elbasan apo operacione të tjera. A mendoni se po i godet policia e shtetit grupet kriminale? Përshëndetje. Përshëndetje Andi. Po mirë mëngjesi, mirë se vini në program, që më thua për temën e ditës? Mirë mëngjesi, në pjeri. Absolutisht që jo, sepse policia, jo se kontekt grupe, në temë kush e di, por më tepër, policia, duhet jetë e pranishme, duhet në djarëshet, ku ndovin aksidentet. Dhe jo policia vjen ku ndovë aksidentet. Pra, jam në të kundër tëmë. Nuk jam do të them për këto, sepse policia absolutisht nuk bën asnjë nga këto, do të them për besa. Po mirë, çfarë duhet bëj policia që ta mbushin mendjen, le të themi edhe ty personalisht, që e ka seriozisht apo po godet grupet kriminale, siç ishte ky grupi
i Niklës. Në më thënë, nuk e di, është tjeshtë që është e mosbesimi që ne i kemi thuaj se për çdo gjë, apo vërtet nuk ta mbush mendjen kjo që po bën me këto operacione? Atëra më ndështë të shë që polici ka dhe me nëndë klasë shkollë, do më thënë, polica me nëndë klasë shkollë. E, ka edhe efektiv shumë të mire, shumë zotë, e? Po, po ka, po vare, do më thënë, se ku qëllonë, se ku godet. Nuk to? Pra ata, ata nuk është se nuk bëjnë, bëjnë, por, por, do të bëjnë atë, do më thënë, më tepër, sepse, sot, policia shtetit, pavarësisht se policia ka, edhe ata janë djemë në nash, nuk ashtu për prapë, është ajo mbjesia që nuk jemi neve, do më thënë, se po të veri, po të vëshre, në fjerë, marë fjeri, ku është gjitha i fjerë që vjenë basë Tiranës. Në mjesë të fjerit, pa, kemi vijat e bardha, asë një semafor, asë një policë, asë një gjë në mjesë të fjerit. Mm-hmm. Atere, ku duhet kalojnë ne, kur makinat parkojnë në vijat e bardha? Para e dyta, Zotë Subashi ka prishur gjitha të gjëra aty. Ku është? Iku Behari, po vjen Dimri, aty do rrinë prapë ato, ato që u prishën të Gjanica, anës Gjanicës. Ku është? Pra, inertet, inertet, duhet largohen. Po, po. Po, duhet hiqesh, ku janë? Iku Behari. Pra, nuk dua që të ofendoj policinë, por që është një diçka sepse dhe ata janë me kokë në dorë. Ai vetë. Që edhe ata janë të pambrojtur, janë pa antiplumba, janë pa, domethënë, është një gjë nuk e besoj që të bëjnë të tëra, të bëjnë. Ai vetë. Ne të falenderoj, zonj, të falenderoj telefonatën nga qyteti Fierit, do të marrim tëra opinione, tëra mendime, a mendoni se po i godet policia e shtetit grupet kriminale? Djele temi mësiu në Nikël, një fshat famkesh, se ka pasur shumë në gjarje gjatë kove të fundit, në një fshat të fort është duhet teksuar, ku arestoj dhe shoqëroj thuar se gjitha, po le temi një pjesë të mirë të tyre, por një gjithile bëri pak ditë në parë në Shkodër, në Elbasan, po ashtu vjojnë kontrolës, se është një zonë specifike. Mirë mëngjesi? Mirë. Po të gjërë shumë mirë, që më thua për këto operacion të policisë? Mendoni se po i godet grupet kriminale, apo nuk e di si quani këto veprime? Policia gjithmonë i ka godet grupet kriminale, edhe më të fortë dhe të fortë dhe, por është policia goditur vetë. Po pse është policia goditur vetë? Po është goditur që nga 92-shën, e këtu jemi, e këtej, vje i partijin për shtetë, godet policinë. Vje partijë e tjetër godet policinë, sa e ngrinë nivelli policie, lakë, a është goditër. Ka politika, një, e dyta, ka godit dhe gjykata, ka godit dhe prokuroria, që një policie që në punëve, policie sa da dobe tjetë, e bënd punën. E bënd dhe e bënd në shusë e shpërbërë, po problemi e gjëtio, kështë gjë, a ngritë to, gjëkatët nivel, si që ka fillu më ngrit, me gjithë përgorimi, me gjithë politikë që do të bëhet një sëstrim radikal në politikë, që thonë vetimu politikë, po vetimu politikë, po do të arrestoj një dytë regurë kërësorë, sa ta bëjnë vetimu që dujnë brenda, i pari presidente, i dyti Saliu, edhe i treve i sejmiri që ka qenë kë Ministri Mrençëm, edhe në zirën vetë do të vetingët, primuj. Edhe të mund të dalin pa fajshu, pa më vetingën në të bëjnë, se din shumë gjërë. Që që policijat, brava i qoftë, ta 2 vjetë e këtej që në djetë dërë policisë, ku do? Po pasodhë, kom provodhë në disa problemi që në djetë, ta erë të fortë policijat. Po problemi që do ndim, duhet pa isët dhe me liqë posaqëm, që ku ta shovi policisë, ku ta shovi policisë që të tarë, shuaj shurë pik-pik. Ok, mirë të falenderoj për opinionin edhe telefonarën, do të marim tjera mendimin në studio, vjonit komentoni edhe në Facebook, pak më mundur dhe zoj opinion e mbritura në rjetet sociale në faqin në zyrtarit Report Televizion. Flasim për operacionin e policisë në Nikël, që është në vazhdimin e disa të tjerëve. A mendoni se policia po i godet grupet kriminale apo nuk e di si mund të ziksoni këto operacione? Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po të dëgjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj? Mendimi im është policia është si puna. Policia është si puna e tu vzdeleve. Ka drejton çoboni, shkon policia. Si puna deleve, shkojnë.
një bërë fajn nuk ka policia. Fajn e kajnë ata kërësort që marrin, shkojnë arrestojnë njës në bërë shpia, kontrolojnë 100 shpia, për hatër të njënit kontrolojnë 100 shpia. Njës që i kontrolunin, po është problemi që i marrin njësit, i qojnë ati i majnë 5-6 orë, 8 orë, a bjen puna i shojnë. Kur të arrestojnë, kur të batët, gjitha jashtu, duhet dhe pas fakte për atë që shkojnë me arrestu zëtni. Me marrë me fakte që kur të merret, aj mas me dalë për e dy ma. O jam merë njërë shkot, dojnë bëmi, ka kënë burë të brashdo, o burë është kënë e marrin e lëshojnë për 4 orë. O jam është zëtni nuk është ashtu. Ate që e ka baje, e ka kry, mura si shemull ade, ose kush do qofta, në tana, në Shkodër, apo në Kruja, apo në Tirana, në Firë, apo ashtu. Kush do qoft, elementat kriminal ka sa dush në kuptimin asaj. Por kur vin puna për me e kap me fakte. Këta o burra, ku e ka njësani? Nikles, o burra Nikles. Ku e ka njësani? Nkiras, se nuk di në Shkodër në sësa është. O burra Nkiras, o burra në Dobrak, që? Ashtu elementat tërbulus ka në tanë lasjet e Shkodër, ka në tanë lasjet e Tiranës, apo në tanë lasjet e Fjerit, apo të Krujës, apo të Vietnamit. Pra ne këta e kanë gabim kështu që njësën me këta loj metodash. Nuk janë metoda këta. Metoda është, kur të kesh fakte, të esh i bazum lizërisht, edhe e merë, por kur ta kesh marë, aj nuk ka pëse me dalë për e dy. Se i ka zonat për para vedi, dhe t'i venë zonat të tavullin, për i ta, edhe dhe të përgjizit për ta, atëherë. Pa jo shtu, kja loj me lujtë rajnash, i marin, i stërvisin, o bura, i bajnë, që me i pasë për vetje dhe për vinë votimet dhe burro se i kanë veglat e dyne. Nuk është kja. E qërë. Okej, të falenderoj, edhe unë të falenderoj telefonatën, do të presim tjetër komunikim, mirë më njësi. Njësi. Po, mirë se vjenë në program, ndoshta ule pak zërin e televizorit edhe të komunikim shumë mirë. E ula komplet fare, e ula. Po, të shumë thua për temën e dinës. Se ka lëve mirë. Mirë, mirë, ju si ju kam. Programi ma i mine që kënë zërë sëtë ashtë. Po? Në program, për ashtuje, se shteti dhe policia janë ato kriminellat e shqiptarëve. Nuk janë shqiptarët kriminellat atyune. Këta shteti e dinë se ku shanë kriminelli. Kriminellat janë komplet i ashtë, pa fërshme janë në burë të marëna. Dhe kjo ashtë formë shpreme nga menimi jemë, jo, se ashtu, se policia e ditë gjitha donat dhe si i ka shpimoteve të në kohën, dhe shteti a shtetë, për të du në bo shtetë, dhe policia ashtë këtë, sa ashtë nën hundën e pushtetarëve. Ashtë nën hundën e kriminelave, nuk ashtë shteti dhe këj shtetë, bo me deshtë për 24 orë bënë rendë qëtësi dhe stabilizim të vendit shqiptarë. Falenderit për bisedën dhe që më gjuat. Të falenderoj dhe unë për telefonatën. Në Facebook, Violeta Qëndrë komenton, mirë mëgjes Andi, thot, mirë mëgjes Violeta, Igo jo polici, thot, që ishte një polic në 10 fshatra, pa që mund të kontrolu në një polic 10 fshatra, tani, thot, duen 10 polic në një fshat të vetëm. Geti Mersini komenton, për shëndetje Andi thot, unë ju shkruaj nga Franca, këto operacionet thot më duken si operacionet greke kundër shqiptarve për letrat që në nëzirni në KKV dhe ne ktheshim prap thot operacionet kota. Këto janë disa opinione, shkruani dhe në Facebook, në faqen zyrtare të Report Televizion, tek pjesa e sondazhit, operacionin në Nikel, apo i godet policia grupet kriminale, jo vetëm nga ky ditës djeshme, por edhe nga Shkodra, Elbasani, edhe në një aksion tjetër. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Po, po. Po, të gjë shumë mirë. Po, dy gjë. Policia në përmenimin tim nuk është, nuk jam kundra policis, po jam kundra qabanit policis. Po, që do të thotë kundër kujt qënke? Unë jam me policin aktualisht, por jo në drejtusit e policisë. Po pse? Pse? Qëfar kemë drejtusit e policisë? Po nuk ashtë mujtën kjo polici si shkon një mëngjes heret, ose palin gili,
palim dilin regula policia nuk të të hië kuj, atë një vej familje mërënda. Këto e dion. Dhe si ka mundësi natën, si kënë dritat, shkohet në katër të mëngjesit, bëhet terror, çdo lloj familje si tjetë ajo, dhe në qoftë familje kriminelat, nuk do të bëhet ajo punë. Nuk është e mojtën. Policia në qëse ka listën, në qëse ka listën për me kap kriminelat, letë zbarët drita, letë linje djeli dhe ka gjitha mundësit që policia t'i kapin ata. Po jo kështu, ashtë e pa mojton. A më kupton? Po. Edhe si ka mundësi se në Shqipëri kapin dëzëjt vegjel edhe nuk fillohet, ashtë e mujton, a ka mundësi t'a bëj një pyetje, ashtë e mujton liq ose në kushtetut, se të nishet penalisht presidenti, të nishet penalisht kriministi, të nishet penalisht deputeti, të nishet penalisht një prokuror, të nishet penalisht një... Për qëfar? Në kushtetut, unë nuk e di kështë punë. Për qëfar të ndishen penalisht? Për çdo gjë që të bëhet, a është në kushtetut se të nishet penalisht një presidenti i Republikës, në Shqipëri, nuk ka. Smushet me një. Qofse zbaton ligjin... Po. Pra, si cilësoni ju këto operacionet policisë? Lutëm shumë, 30 vjetë demokraci nuk pashti deputet në burg, nuk pashti minister në burg, nuk pashti prokuror në burg, nuk pashti funcionar policie në burg, nuk pashti kryetar komune në burg, nuk pashti një president, asë një zëvendës president, asë një zëvendës kërministës, unë nuk di që bëhat. Atë burgun e Shkodrës, për që e kanë bëhat atë burgun e Shkodrës? E kanë bëhat për një popull thjesht, a e kanë bëhat për kontrat tjera, për peshqit e mëjt, për ka është bëhat burgun Shkodrës? Për të dënuar, për ata persona që shkelin ligjin dhe dënuar. Për cilin dënuar është bërë? Për cilin dënuar që e kanë bërë Shqipërisë? Tre partit politike, demokratika, e LSI-a, e socialistja, nuk ja ka bërë vërhojsa për 50 vjetë. E kuptoj. Okej. E kuptojnë. Dekord, të falendrojmë. Një ditë të mirë, edhe unë dorojt një të gjithë, dorojt një të mbarë, edhe të gjithë të shikuesve, me gjitha të rishë bëjmë pjesë e programit, do të vjojmë të ndajmë komunikimet së bashku, duke të faqë që pjesë e dërmuese dhe në këto momente nuk është se ka shumë besim të këto operacionet e policis, nuk e di letemi i cilëson show, ose letemi janë operacionet që nuk vlenjë, kur më pas disa për tyre lirohen, apo edhe mënyra se si bëhen, pra, normalisht policia e ka drejtën që ose ka bletemi urdër aresti në fakte gjëra që të bëjë dhe kontrole tila, sipse këta persona janë të rezikshëm, që rezikojnë edhe jetën e tyre. Gjithësi se cili gjykon vetë, jeni parë pamjet edhe e dini tashme si qëfar ka ndodhur. Mirë mëngjes. Një dita përshëndetje. Po të përshëndes edhe unë, që më thua për temën e ditës? Pa që me thonë muar, se vi anë për zotin ka janë Fasada, gjithmonë kja është në qeveri e fasada dhe kryeministri fasada. Po pse fasada, shko, edhe të policia të njëre njërzit arestojnë kodë e këshua, po ndodhë, thuaj. Pa kështë ta se arestojnë, këta nuk janë punë që bëjnë aksione, më të marë shëfjesin. Të janë punë që duhet në vazhdimësi, e pëse nuk ka vazhdimësi, më thënë, po bëjmë hadi, po bëjmë aksion në Shkodër, që doli hoqë, po bëjmë adhati në Nikëll, që ka kërshati. Por, unë nuk i njëfë së mohën që jemë në ato persona që janë arrestu, po të pakti një njëfim aj bami, si ka... Durim bami, po. E, aj është mi njohëri në fakt, shumë mediatikisht. Pa mediatikisht, normal, pa tjetër. Por, aj ka nëjë, sa në ti në paraburgim, o si që unë të, a në ti njëjë vita, i vite sa në... Po, ndenti, edhe u liruam. Ashtë të kur ka po, kur ka po i rezikë që në shtoj? Ma si ka dalë për i burgut të ashti, këtë për ju dhe po ka kënë ma për para. A pa të shvim, të janë, për e të thëmë që janë, për mu janë fasadë, ashtë fasadë, zë me ta, në këpëtën. Ate në burgut kanë pasë, nuk kanë mujtë me gjithë prova, se, shiko, ma në, që kush i mdëdhë prova, të gjithë nuk po gjune, i mdëdhë policia, i mdëdhë prokuroria. Por me si nuk kanë mujtë me gjithë prova për te... Një minut lutem, mas më nërprej. Masënë i shohën njërgjit gjikatëve. E, i kallë shumë gjikatëve, po gjikatëve ku s'ka prova, nuk mund të denuajnë më ndjerë. A kësua për e? Po?
Ashtu dhe ra. Edhe një tjetër një vrejtje për ty personalisht në rase s'ma mërë për kejtë s'ma mërë. Jo, absolutisht, absolutisht, e të gjoj. Atë termin, shati i fam kejtë njëkër, ashtu përmendimin tem nuk duhet përdojrë. Okej, dakord. Dakord pa tjetër. Ishtu i vut ju medjat e bitetjat në Shkodër si Palermo e njën e tjetën. Shko, kur ndodhin këto ngjarje, kur lidhet një vënd me disa ngjarje, dhe më thënë, ndoshta mund të përdorim, ose mund të lejohet në aspektin gazdorez dhe që e tilë, por të kuptova qartë. Falenderoj për telefonatën, të marim tjetër opinion, në lidhje me temën e ditës sotme, a mendoni se përgodet policia grupet kriminale, apo dhe temi nuk është se keni besim të këto operacione dhe aksione fuqishme duhet të kësuar të partën për nga numri forësëve të policisë, për nga cilësia e forësëve të policisë më marim pjesë, pëse është FNSH, Renea, auto, blindë dhe tjere, apo nuk e di ju duket si show, apo nuk e duket diçka e besueshme. Mirë më njësi. Mirë njësi, Andi. Po, për shëndetje të dëgjoj, që më thua për temën e ditës? Më thonë drejtën, Andi, folim që më të rashfaje, po një më zgjënjë aqë fakt me këte përti, për detë të sërë, po sire për dhëleo të ti, e robën popin. Ne po flasim për policinë, e ndoqë dhjetë që farë ndodhi në Nikën. E ndoqë, policia, në gjëtëto, mregu, policia, a që ku donë, të stejtë, në hynë tafta me menja. Po mjë dhe që, po te përshin të mërë, ku të qënë përshin të mërë. Ta, të më këtë të fillu e në parë, pasë të duhet të kohë, më të një të koma. A të bëdë të shërë. Po mjë, të fërë të e në, i bëdë një shërë në botë, që në nuk kemi sindikata. Se këta alë bukër kënë botë të, që të të përti, të sërë të dërë. Ku rjetë punë në botimëve, këtënë, që në nuk vëtëmë për personin, ku së punonë. Ne vëtëmë për partim, që? Partim për së partijë. Po fisi vetë që në tezët, që në dajës, një dështë, një për, fisi vetë, të kështu dhe në bërë këta. Atëherë, që të bërë policia të tu? Po? Ku këta kanë që kapër? O e që, a bërë një atë që u bërë, që shkojë, që dërën suet të punë asaj, asasit, e vranë. Ku së vranë? Unë, ti, ku së vranë? Ama, ku është tjeti? Kë? Oma që dënonë që janë së pëson që bënë dëmesime dhe valijës të punë e shasit, e vra? Po pra, e i që arestua me 24 tonë, po. Jo, avokati tha që e vranë, për qënë korekt. Po për shtetit? Që të po shtetit? Që të shëfonet e? Që të shëfonet e? Unë, ti? Pa ditë se që me në të nga duqe. Po ore, ne të një dhe dhe shkolla. Pa ditë se sa droga mëllë është, e len punë e drogës, punë e shkodës. Dalin këta të qunë të kompjutët. Shko fëmija më shkollë e tje, një jetë baba dhëtë një lekë, duke lëzë e tje, këta e shkollës. Përsi kazinoja, e, izat me të kazino. Ope, ku e mojnë të fillin, të sanë të, nuk ka kazino, nuk ka lodë, nuk ka këta. Më regu. Kallon kënë nata. Ti ke vetë makinë, unë ka makinë. Me i shumës makinës 20.000 lekë. Pa shku për shumë 10 km, 20 drive. Pse e vjëve? Në konë 20 amanë. Me i vjetë nuk është. Dalë nga gazi. Shkojnë mojnë, e mojnë bëndë nga gazës, 15.000 lekë. Nuk shë më tepër se 15 ditë. Po që më vjellje? Dhe të këtë operacionë, se këta i kanë? Nuk i kemi ne. Ne e kuptoj. Okej. Me folë, o shumë. Pa tjetër, ka shumë qështë që mund diskutojmë. O e sa du që punë Romonit e ngrimin e të popull, e që këmë e tje? Mu e në kësien, kësë e përjë. Po pëse së ngrimi? Pse s'ngrimi, pse s'bëjmë si Rumuni? Nuk kemi sindikatë më vlajt dash, o zë në imë, nuk kemi sindikatë më vlajt. Po e zotin e malë, u punoj këtë filanda. Marë 250.000 lekë rovë, 250.000 lekë.
a paguaj drita, ujë, trafik janë shkollë. Pa një tonë i temë të zërë nuk të kitë rogë, 9-300.000 lekë, dhe shto është korupcioni. Hajde, të një në këtojke, të zonë e shjallët. Po dhe nga duhet të bjerë të më të bjerë. Ikë me kërë pas që ka që roga. E, kuptoj. Ok, mirë. Të shka, gjohan i da, të shkojnë. Të përshëndes, pëse mund të zërë për shumë gjëra, do të manim të tjera mendime, për shumë njësa komende në Facebook në këto mende, në lidhe me temën e ditës, operacioni në Nikel, a mendoni se po i godet policia grupet kriminale. Agron Toska shkruan një mëngjesande, thot, policia po e bën punën e saj, thot, është gjykata që i liron, prandaj dhe popullit i ka humbur besimi në punën që bën policia. Lindita Lame komenton, përshëndetje Andi, thot, sa për policina, si nuk bëhet fjalë, thot, policik ishte në veri, jo tani, thot, nuk ka mund të ketë, thot, në për lokale polica. Arber Hila komenton, mirëmëngjes, policia po bashkëpunon me kriminellët, thot, madje janë ata që i favorizojnë krimin, duhet që nga mi madhe të mi vogli të zbatojnë ligjin. Nuk marim një telefonat në studio, në lidhe me çështjen që trajtojmë sot, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes, mirë se vini në program, cili është opinioni juaj? Në opinioni im, duke dëgjuar edhe folësit edhe ato që shkruajnë në... Po? Nuk e di nëse kemi një mendim të qartë as një. Sepse nuk gjykojmë ashtu sikur një gjojmë, i shofim me sy, do gjykojmë atë që shef me sy dhe e prek me dorë, da gjykoj që thosh kjo është e vërtet qëto, ose me hamenje... Në fakt, shiko, e mirë është të gjykosh nga jo që shikon, nga jo që të kap syri të gjion veshin, fakt, se me hamendje nuk... Pa, me hamendje është, sinqerisht, me hamendje është zoti Handi, që është, ose me tifozlik politik, nuk gjykon drejt. Po, po. Me një mjë mështë e policia është një institucion që është në shërbim të popullit, ka që ndikur si fjalëve dhe vazhdojnë, në shërbim popullit është e, pagur nga popullit dhe i shërbim ati. Po, pa tjetër. Dhe s'ka punë, zutë ketë punë politika me policinë. Të them diçka? Po. Edhe këto operacion të ditës djeshme drejtoj vetë drejtori përgjithshëm i policisë shtetit Ardi Veliu. Të premtën e kaluar ishte kjo ndeshje e futbollit, Shqipëria me Izraelin, edhe dihet që kur vjen Izraeli ka shumë masa. Isha në Elbasan për të raportuar dhe për të ndjekur ndeshjen dhe kishte numër të konsiderueshëm forcave të policisë, RNA, FNSH, helikoptere etj. Etj. Dhe bën një punë shumë të mirë. Vërtet nuk ndodhi asgjë në fakt, sepse le të themi nuk është se duhet ndodhi, policia ka edhe këtë që të parandaloj apo dhe informacionet që merr. Edhe vetë drejtori i policisë shtetit ka ardhur që në orën 6:30, ndeshja ishte 9:30, ka ardhur që në 6:30. Dhe unë kërë largova në ora 11:30, prapë aty e lashtë. Në ishte gati 5 orë në krye të letemi në barvajtje së këtë të kemi. Kaq mund të temë, do më thënë. Kishte kontrole, gjëra normale dhe ndeshe shkoj shumë mirë. Kaq mund të temë qa pash në atë ndeshje. Nuk e di pas taj për këto pjesët e tjera me këto grupet kriminale e gjëra tjera. Këto, zëti Handi, këto janë të padukshmet pra që ne i paragjykojmë. Sepse në paragjykume nga vetë politika. Me policinë, politika është gjinë naftë merët. Në që të bëjë një aksion policia, do të dalë opozita direkt një deklarat shtypi, mundësisht në 100 televizore, 500 gazeta, dhe dalë e vetë shkrevut që ja policia vërë lidhur me krimin, me qësatë policijet është të temin e më vla? A gjinë naftë, ata e në gjemë nënësh, ato përbollen me krimin. Se në nësë bështetet nga opozita, nga fëqeja civile, nga medjet, nga gjithë, nga popli martë për të bështetet policia, po jemi dhe ne popli i thjeshtë. Kur qofim policin, thëmi ashtë qive, e këtën e kemi një rejtën dhe i policit në Shqipëri, ta në bota respekton, ne kemi një rejtje nga i policit, dhe i policit e rinot ditë qëtë njështë në për të mbëjtër ne, e kam disa shemë këtu para shpistime, të në një shatë plakit, që i rritë e policia rrugë, sepse kishte njërë që mërshin me këto vjedhin e gjansë gjallë. Dhe nuk kemi forë. Se mos të respektojnë, që di dalë që të mos të zotëri polisë, a mos të jeti, dhe një shishu ujë, se mos të respektojnë. Po që nga kreu shtetit, e dhere kema i vugin e rrenë policinë, se kur nuk janë djemë tonë, se kur shenë shudim tonë. Dhe atëherë e thomi, do policia, policia lëfton krimin, do politika për mos të lëfto krimin. Sa aty ku ka za ma shumë sa është kesht, aty di e mirë që është puna ma mirë se ku do, se kështu këtë me modelë kanë vazhdu këta politikën të anë të 67 vjetë.
Okay. Dhe është përtarë të keshë, është përtarë shumë keshë. Betë kam edhe një shtesë të vogël, për po, shkurimisht. Në gjeshë në për Zotin Hajdari, pëndjeri, një person, një person në përdishim në është ajtë demokratisë Shqipëni, që jo mori jeta pa drejtisht, sepse mund të më rrezikoshin për t'ju marrë pushtetin, sepse popri një pushtetin një drejt, dhe ishte gjë që dishmi se ata që e kanë vrarë, dilshin gjithë duke qarë. Me më pashim respekt. Të falenderoj telefonatën, diskutimin që bëmë edhe biseda në lidhje me temën e ditës, të presim të tjera opinione, operacioni në Nikël që vjen pasatin Shkodra për Elbasan, a mendoni ose a besoni se policia për godet vërtet grupet kriminale, pra me gjitha dhe që keni parë qovë ditë në djeshme, pami në ekran, ku janë arestuar dhe shëshëruar grupi Nikles, të fortit e Nikles, apo edhe që ndodhi pak ditë në parë në Shkodër. Për shëndetje. Mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjes. Po të gjoj, më ngresh pak zërin tëndë, edhe të gjoj më mirë. Në kërë për majhë bërë në policijë, ku ishte Albasinë, që ka përnu, ka përnu për alinë. Si qa? Ara jë, posë punoj shtetit, në kërë. Qytetari i thjesht, në kërë, punoj në policijë, atër dhe duket puna policijë. Po? Atër dhe duket puna policijë. Për dhe, qytetari e në qëtë dhe me qëtë kriminelin, se ka frikë. Ja, shiko, unë thash atë që pash. Në mbarvajtje në një ndeshje futbolli, aty rastisa. Mi, ju keni besim tek policia, si quani këto operacione? Show, operacionet vërteta, apo qëfar, si quani? Policia mundohet me punuar, apo s'punohet do të tura. Po? Ka ishkisha, okej. Të falenderoj për telefonatën, do të presim një tjetër opinion, vjonit bëni pjesë e programit, deri rrethorës 8:30 të mëngjesit, pra, si çdo ditë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po, mirë se vjen program të dëgjoj, që më thua për temën e ditës? Ulni. Ule pak zërin e lëvizorit, se kuptoj që ke lënë pak ngritur edhe. Po, mosë boni të Nikler më bëshur, se Nikler janë njërë shumë të mirë, edhe Shkodra njërë shumë. Ne nuk po e bëjmë gjë, operacionit dje ishte në Nikël. Edhe për ne po themi. Po një luft të patrurë e buf. Po? Kjo punë kështu i kanë deputetën dhe, që i majhë ta zora zhitë mrapa, që i paguin e në harë në pisi duqe, e shefat në rendi që kanë polisi që që në përshatë bilë raki me kryetit shatërë. Nuk e shafi gjithë ose qyteti lajë, një fënë atë dhije dhe e bonë. Ato i kapin, ato i qërëni, i marim për fushata, ti më sfojë që më të vrasë e presë, dhe kaj që pëse i bënë, pëse i bënë, gjelë, jo. Ore, mirë, ju si cilësoni këto operacione për letemit të ndaluar, të arrestuar, që shruar të forte? Edhe ku ka qenë Saliu, edhe ku ka qenë kërë, një loj janë të mërburë, një prerë janë gjithë të mërburë. E një loj në qa kuptimi? Një prerë, për si ka mundë si gjithë me tani, baba, polis, djali polis, daja polis, që njëti polis, ore këta, e kuptoni këta, vjen për deja, me rëto kallë me vetë, vjen për seme, ore zë një këtu, një shkulli me zëmele, të bi, të vitë të masi greku që ka përme zhvillim prafë, kursën e prafë, vend nëmro. E kuptoni, jë thonë zbojë, hërë Shqipëria bashkë këllarë, se mërë sa jemi në 20 milione? Jemi 10 kërsh më pak. Ore, një kretarë bashkije në asinë e bëndë rrëpë më dorë, tuk e neve një dhe përcebër, se kështë kjo, janë i shkelsinë ti, janë i shkelsinë këni. A në pisi du që shtë darë këtore, ti më shaj mund ditë, unë shaj nasën, që anë kjo punë më burë. Okej. A të mirë pavëshim. Mirë të përshëndes, për në dërë telefonatën, Rifat Kulloli komenton, pra në lidhje me temën e ditës, si në themi apo i godet policia shtetit grupet kriminale, Rifat Kulloli shkruan, gradualisht, thot, po, është vetëm janë mënyrë, thot, godit e me forësat përshëndruara, por drejtësia duhet bëj gjyqet të hapura dhe të shpejta, thot, ndryshe flaka aksioneve zbehet, dhe demoralizon policin. Do t'jemi edhe me disa komendet tira. Haki Shkopi shkruan, mirëmëgjësani, thot, policia mundohet t'i godasi, por e keqërë se ato po spionu njëri tjetrin, dhe isa të vendoset konspiracioni, thot, atëherë vendoset gjdo gjë.
kujtim Kolbuce, shkruan mirë mëngjes, thot, pse nuk vazhdon aksionin policia, po e ndërpret 3 ditë, thot, dhe këto kriminale largohen, këtu në Francë, thot, është në aksion tërkohën, nuk të ndalon kohë, thot, pa prova, prandaj janë të gjithë lidhur me krimin shteti dhe policia. Mario Cane e shkruan, shteti nuk bëhet me arrogancë, ndërsa Olsi Dhima komenton, nuk është e mundur, thot, inspektori i çdo lagje din shumë mirë se kush merret dhe kush nuk merret me krime dhe drogë, po se policia ka spion çdo, thot, më vonë nuk e lexoj dot tamam. Avdyl Blakçori komenton, më mirësani thot një ditë të mbar, lufta, thot, kundër çdo grupi kriminal a individi është gjë mirë dhe domosdoshme. Kam frikë, thot, dhe dyshoj që kjo formë me blinda dhe kamera mbrapa është një publicitet, thot, që kërkon t'i bëj vetës, ku vajtën shefat e policisë që morën me drogë dhe ikën, thot, dhe nuk dihet ku janë. Dalip Bofe komenton, mirëmëngjesandi, thot, nuk goditen kriminalet me aksione, policia duhet t'i ketë telefonat në përgjim bashkë me prokurorinë. Kështu funksionon në Europë, thot, përgjohen edhe mesazhet çdo telefoni në Itali. Luftohet krimi, thot, vrasës i korruptuar, hajduti dhe trafikanti, kjo qeveri po tallet me popullin. Kjo është ndërsa opinione në lidhje me temën e ditës së sotme. Pjesa më e madhe pak a shumë janë skeptik në lidhje me operacionin e ditës së djeshme që është më freskët apo edhe më të Shkodrës. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, ç'më thua për temën e ditës? Shiko, nuk ka çfarë bën policia. Ta po, pishet. Kërë në aksionet, për që do? Për shko që nga koka, andi. Këtë e shush? Mirë, shko, ne flasim këtu për të fort, për grupe kriminale, tjere, tjere, apo si cilësoni? Këtë e shko të përkëthem që e i kapë i arreston policia, i që, pa mu sho, e në tali, ka të e që. Shushë, është këtë këtë. I në njërin tim është këtë. Qo, ju, keni besim të këtë policia e shtetit, do më thënë, si institucion, si... Jo se s'kam, jo, andin kuptoj, jo se s'kam besim të policia. Jo se bilev njërë, ba, shumë njërë, ba, që të njërë, fune, të vedhëm zhurë, ma, ba, njërë. Ama nuk kam besim që se i kapë edhe i qënë. Ku? Ka futë një janë, bukë, të shumë, jetë të tjetë. Kërë, që ma njërë, kalohë me hatë, dhe, e ka, falë i vjetë në pashë. Të përshëndes, të presë një tjetër komunikim. Urdëroni. Mirë mëngjesi. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje, mirë se vini në program. Cilë është opinion juaj për temën e ditës, për policinë e shtetit me këto operacione, është apo jo institucioni besueshëm si pas jush? Unë e falenderoj policinë, sepse ajo punon me shumë profesionalizëm. Por është politika ajo që i mbron kriminelet, edhe ato bëhen prima sepse kam shtetin nga politika. Kam shtetën nga politika. Unë do të thëmë diqka, kur vishë në Verhoxha, një grua kështë parë, ndërë sigur kështë bisedu me në Verhoxha. Në Verhoxha në kështë thanë, 5 vjetë do të mëshani, 5 vjetë do të mëshani, gjithë vjetën do të me kërkoni. E karë koha, edhe unë që tasë kam qenë kundra ati sistemi, por karë koha që ta kërkoj një ndërhojë së dy. Po pëse dhe një, shiko, bota po i kërkon këto sisteme si a i ndërhojës, nuk po i kërkon? Po, unë po të këtë zë një ras para një java kështë kisha një italian shpi. Në Itali, po më ndigjo me kujtës. Në Itali, tha, ka rëkohat që të vijë duqëja. A, e italiani e kërkoja? Italiani para një jave, absolutisht para një jave, nuk të gënjeja si fjallë. Karkoha tha që të vidushje, të rritë sa po mërë me drogë, të rritë nuk duon të punoj, të rritë në kërkojnë në pensionista, dhe ishte pensionist gjatë dhe të djeqarë, të rritë sa po në kërkojnë para për ditë, për shkone, për kanë. Evo, prandaj ka kërkuar duqje në isë, ka qënë, shiko, ka qënë një moshë saktuar, duhet pysim edhe në një më të ri. Jo, po të rritë e një, si tonë të rritë. Jo, jo të rritë fare, po në një që... Shkone për kafët në Tiranë, dorë, sa ku do, në që si duke gëjmë të orë të mbushër aplot në tri, ose gjithë natën jashtë do të rritë. Pra nej, ka rëkoha që diçka të ndryshoj, edhe bote, për ne, po e po. E tjeta, i qikë për atë për vjetorin e Zëm Hajdarit. Po. Dhe shta di, unë bëse se di, po ndoshta nuk jemi sigur, kur është vrarë Zëm Hajdari, ishte me imunitet,
apo ishte pa imunitet. Dhe në qovë se ishte pa imunitet. Qështë do thotë që një pa imunitet? Do thotë për në një tim që a ishte dhe prajtë të rësimit nga PD-ja, nga Silibrinë ose kohë. Pra ju pysë ju, në qovë se dini. Pa, jo, nuk më kujtojt, nuk më kujtojt kjo detaj. Si? Nuk më kujtojt kjo detaj, ka qënë apo jo me imunitet. Deputet... Asum Hajdari ishte pa imunitet. E sot ato që i hujqin imunitetit, që ishte dhe prajtë të rësimit, shkajnë dhe derve Falenderit, mirupafshim. Një qartë falenderoj, të falenderoj numër telefonatën, ndjen fakt u përkujtua 20 vjetori i vrasjes së Zemojt Darit, lideri i vjetorit ish, ose le themi deputetit Partisë Demokratike pas viteve 90, ku në një farë mënyre bëri gjithë politikën bashkë, mbi gjithë Partinë Demokratike, edhe pse ata që janë kritikë të zotit Basha, thanë që PD-ja nuk është aty ku do donte. I ndjerja Zemojt Darit. Ne marrim tjetër opinion, plasim për policinë e shtetit, operacionet e fundit në Shkodër, Elbasan, apo edhe në Nikel që ditës djeshme. A mendoni se po i vëdet grupet kriminale policia e shtetit? Mirë mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Po do të gjoj shumë mirë, cilë është mendimi juaj? Në rrallë parë, përshëndetje se policit e thjesht, ata që ne ishën direkt me krimin, dhe gjithë dhe aksionet që përbanë policia për mendimin tim janë show. Janë show, pse janë show, pse nuk e besim, qëfar ndodhë? Ja të regëdi s'ka të thjeshtë. Unë jam një njëri që shpesherë baja rrugën nga Tirana për Shkodër, dhe par vjeti, nga ta pizat gjenë ndalit për shkrujës, nuk ishte asë i polis, ku ishte koha e kanabisit. Këtë të thosë që gjitha këtë, vinë nga kokat e larta, atërë kur publën zemërot, mbajnë në i goditët sa përbujë. Po? Ka që kisha. Ka që kisha. Okej, mirë, unë e kuptohëm fakt, edhe ledhemi atë mesaj që dojtë për cilëm edhe që the. Të falenderoj telefonatën, do të marim i tjetër opinion, bëni pjesë të programit, dere thore stetet rridhjet, komentoni edhe në Facebook, mund të lini me ndimin tuaj, edhe unë rizdoj në studio, kështu që bëni pjesë e emisionit. Mirë mëngjesi. Po përshëndetje, cili është mendimi për temën e ditës? Mendoj dhe kam besim absolut. Kur them absolut. Tek policia? Policia, po. Po pse, policia pse keni një besim kaq absolut? Po ju them unë. Po të shikoni, ne jemi një hilista, ne mëhojmë gjithë qka. Ne do mëhojmë gjithë gjithë bukur, ne do mëhojmë gjithë gjithë që punohet, ne do mëhojmë dhe punën e policave, që po punojnë për mua, të godit është grupet kriminale, që nuk janë goditur, se nuk janë formuar për 5 vjetë, e për 10 vjetë. Të janë grupe kriminale që janë kryuar me vitet të tëra. Do me thënë nga 97-a, mos të them që në 92-shi e këtej. Dhe nuk mund të them që policia nuk po i godet grupet kriminale. Por do mbështetje nga populli. Neve nuk duhet të mohojmë punën e policisë. Ne duhet të mbështetim, të përkrajmë, të stimulojmë policinë. Kjo është puna e një populli të zgjuar dhe një populli të arsimuar. Ka policë që nuk e zbatojnë detyrën ka. Ka policë që rrugor që beprojnë për të marrë një rishpet ka, por nuk mund të njollosim të gjithë policinë. Është e papranueshme për mua që unë të njollos të gjithë policinë për beprimet që bënë. Unë e inkurajoj dhe i them faleminderit. E qërë? Dhe... Po? Do të për vetingur. Mu dukë tema shumë e bukur. Po qëfar veti ku kërkoni ju zotë ju gazetarë? Jo, po kërkojnë ata, shiko, ne kërkojmë në fakt, ne si qytetari kërkojnë një të partë. Jo, unë i kuptoj të tëra. Po, pra, është në rritu të bëjmë vetikur, po, politika, ju mendoni se vetikur, hajduti do bëj vetikur, jo, zotëri. është e papranueshme që unë them vetikur në politikë, kur them vetikur në politikë, por dhe në ekonomi, zotëri. Sepse, ata politikanë, shikoj, që në 91-shin ke deputet, që në 91-shin, dhe kanë kryuar pasurira maramance, kurse maramance, dhe kërkojnë vetingun tani, kush do t'ja u bëj vetingun?
këta që janë të lidhur njëri pas tjetri, unë që të besoj në vetingë, mërë zotri, do të besoja kur të bëhet vetingu ekonomik i këtyre, se vetingu ekonomik është lidhur me vetingun politik. Pra, të kontrollohet pasuria? Absolutisht po, po kush do t'ja kontrolloj, më falë, kush do t'ja kontrolloj pasurin? Kush do t'ja kontrolloj? Pra ndaj, që të kontrollohet kë, të bëjt vetingu në politik, duhet bëjt ekonomik, po kush do t'a bëjt? Unë nuk kam besim. Unë kam besim vetëm, alo, vetëm të krijimi i të tërve drejtësis, një drejtësi e pavarur nga politika. E qartë, të falenderoj do të që disa komende në Facebook, operacioni në Nikël, apo i godet policia grupet kriminale, kujtimi au vishkruan, më mjë sandi, thot, policia është shpirti popullit, janë të përzjedhur, ndaj dhe paguan për ti, thot, por nuk duhet të jenë të politizuar aksioni në Nikël, ishte të jetë efikas. Liman Lama komenton, më mjë sandi, thot, operacioni nuk bëhet me aksione, por duhet të jetë aktiv, policia po bën thjesht publicitet. Albi Jorgji shkruan për shëndetje reporter dhe thot, po, policia po i godet grupet kriminale, por ka edhe kriminil që janë deputetët, kryetar partije, krye bashkiak e tjerë, zoti embroft Shqiprin. Griseldi shkruan, operacioni policisë të duhet cilësoja, Ali Baba me 20 i dutët, si da kuptojmë këtë polici, ku para 2 vitesh transportonin njërës drejt Niklës, fushkrujës, për të vjelur drogën, njërzit vërshonin si mizat e bledës, thot, policia bënde show, natën në ruan dhe partë selet, kurse ditën në dilte bënde show në televizione, duke prerë kanabisin e mbjell. Oke, kështë opinionin nga Griseldi, do të marrë një tjetër telefonat në studio. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, përshëndetje. Të përshëndes, mirë se vjen në program, që më thua për këtë çështje që trajtojmë sot? Për pas e flasë për këtë çështje, dhe flasë për një temë të kaluar. Po, për këtë temë? Dhe flasë për temën e mbyllje së stacionit televiziv. Na, okej, po. Ta shtiv, edhe unë... A ju e ardhë stacioni, a keni i rikërkuar, a i kapni? Ka në ardhën për të ardhën, por dëshatë sem këta. Unë edhe ti, së bashkot, i paguen televizionin shqiptar, taksen ka 1.000 lek në muaj, dhe me thënë ka 12.000 lek në vit. Po, po. Atëhere, pse ma mbyllë këtë stacion, thamë ati drejtorit, që ai nuk është drejtor, pa është kriminel, kush kënë këtë 12.000 të leku që t'ja për gjdo vitin dëruar gazetar? Po? Si mund t'i shesish popullit ti, ta dëtyrysh popullin të të blenë aparatin, që aja aparat meret me një dolar dhe ti përna e shet me 20 dhe 50 euro, a nuk është krim t'ja? Ku jemi ne sot këtu? Po? Përsa i për këtë qështjes që ju keni në kran, për mua ki është një aksion i policisë shtetit me të shtetin në krye, që është kapur nga bishti dhe nga koka. Që do të thot? Që do të thot, tashti, në ato që janë të arrestuar ishte një person që ne kemi ndigjuar ka 5 vjetë durim bamin, me atë Tom Doshin, që ka shkuar në gjigje, në prokurorie, në tusie, në të gjitha, dhe më thonë që a ishte i lidhur me pushtetarët, me deputetet e kuvendit që më të në ligjet, si ku vëdrej qefi. Në rrasë se shteti nuk është katron bonda që ka mrena në institucionin e vetë, që është vetë krisori e diroma, kryetari bondave të Shqipërisë. E tha shumë mirë njëri atin e to mesajet që e lexove ti, që është e vërtet që policia i merte me fugona i shkëtën e parcela dhe nuk bëzante, që edhe unë që flasë këm rastisu në një gjatë të tijëllë, në orën 6 mjesi që shkosha për divër, që ku kom ka gjukrat të ure të apizës, kujtoshe se është miting në orën 6 mjesit. Po qa bëjnë 6 mjesit? Ishin gjitha të punëtor që priqin fugonat shkën këtë droga. Ashtu, o? Po.
Prandaj, aksioni policisë për mua është aksion mi hezhinës si dhe popullit. Nuk është aksionaj. Në nikaj. A ka qonë, dhe me thonë, i pregaditun që ti thonë e popullit e kushimin e. Jo mërë zotri, jo. E guptoj. Ti bonda ti ke mbrenda në qeveri. Prandaj të thash që është kapur nga bishti dhe jo nga koha. Po, e kuptova. Okej. Okay, nuk është aksion për muaj. Dakord, të përshëndes të falenderoj për telefonatën. Do të marrim një tjetër komunikim në këto momente. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Po, mund të flisni? Përshëndetje. Po, përshëndetje. Shkurti mirë se do të kalojmë në publicitet. Ç'më thua për temën e ditës? Ule pak zërin e levizorit, lutem. Po. Unë kam mendimin që ai parafurës i shpare që të tha të Enver Hoxha të qohet e ta boja këtë dënë edhe i herë zap që në kanë mytë gangsterat rabon të politanën të shkërdhujmë që i dalin e banin përpshonë për televizor, tu duhet Enver Hoxha të ta fuqë edhe i herë këtë kriminele, këtë hajduta, këtë mizere, të fushtin në burg, e t'i qërën në spaq. Kjo është mendimi jam dhe kjo është mendimi i popullit, që nga shkatë rrungë të politikan. Okej, të falenderoj. A mendoni ose a besoni, a e shikoni se policia po i godet grupet kriminale? I marë opinionin studi dhe rinkto me ndër, komende në Facebook, vjonit bënit një gjë, deli dhe të orës 8-10 minuta që jemi së bashku, ndaj mendime në lidhje me temën e ditës. Dhe me gjitha sa besueshme është policia e shtetit, që në anketa deli një institucioni besuesh, në pakin dhe disa vitën parë. Përshëndetje, mirë mëngjes. Përshëndetje. Po të gjë shumë mirë, që më thua me temën e ditës. Lidhur me temën që fitet, a e godet, po e godet policia grupet kriminale. Për mendimin tim, po. Po. Arestime që po bënë, nuk janë lodra fëmijës. Prandaja, policia punon, por unë kam këtë mendim. Ne më shumë godasëm policinë në veçantë opozita, se sa grupet kriminale. Bile i krijojmë teren, gjoja në emër të luftës kundër krimit. Kupton? Opozita krijon teren që të shihin më mirë grupet kriminale. Po? Prandaj kam mendimin që opozita duhet ndryshoj, tak dhe të bashkëpunoj. Më shumë kritikon policinë se sa grupet kriminale. Dhe pse e bën këtë? E bën jo e gjithë opozita. Po krerët e tyre, të cilët janë të përlyer me krime, po? Dhe që presën me padurim se zhëtë ndodhë. E prandaj dhe gjithë ka kundërbene që bëhet. Shko, e dhe fjera që patë, vërdo. Ju, keni besim dhe policia shtetit, është një institucion i besueshëm. Po, kam besim të plot dhe policia shtetit. Dhe policia shtetit është penguar. Pa marësisht edhe brenda policisë ka elementën. Do me dhënë që punojnë për opozitën ose për në një interes tjetër. Edhe këto ka nëndodhër e do nëndodhën. Po prirja kryesore, ajo ka luftuar krimin dhe kriminilit. Fakti që Samir Tahiri beri një luftës e hapur me këshini në një adresis dheri dhe me pseu prezidentin Shani. Që kërkonte që ata që aji arrestonte i pujë ndini nga burgu, dhe i beshin prapë pre e krimeve të tjena, e vërtetonë më së miri, do më të se kush e kanë ndimuar krimi dhe kriminellet në këtë rënd. E, hoptoj. Okej, të falenderoj. E dhe një gjithë tjetër. Po, shkurti mirë, të lutem. Me që dit, po, dje u bë 20 vjetori vrasë e sardemit. Ka një dryshim. Për qarë syve nuk është e gatshme e shoqja e azemit të hapet procesi azemit? Kjo ka një pikpyetet madhe. Se me interesuara për këtë sheshtë duhet ishe veta jo. Dhe unë nuk kuptoj pëse mba një qëndrim të tjilë. Dhe bashkërotit vetë, ishë bashkërotit vetë. E qartë, okej. Dakor, të falenderoj. Nina Golli shkruan në fakt edhe në lidhje me Azem Ajdarin. Një sjarin thot për një folës që hodhe një shash, këtë sigur Azemi nuk ka qënë me imunitet në kohën që është vrarë. A i atë pas dite që u ekzekutua, sa u këthyën nga një takim në firë, a ishte deputet dhe imunitet.
Sa për te më thot, e tha në mënyrë të shkoqur Artan Hoxha, në emisionin e mbrëmjes së djeshme, thot Report Televizion, ato që tha ai ishin të frikshme, këto janë lojna për të trullosur opinionin publik. Marko Sena komenton, kanë krijuar një zinxhir korrupsioni, thot, në sistem policia, avokat, prokuror, gjykatës, ku policia të reston për asgjë. Më pas je detyruar të marrësh një avokat, thot. Avokati gjëra të mbron, duke të vënë një shumë marramundëse, thot, nga 3000 euro deri në 10000 euro që duhet të paguash patjetër ose të lënë në paraburgim pas një provë, thot, derisa ti të paguash për atë që asnjëherë nuk e ke kryer, thot, në mënyrë që të fitosh lirinë e vjedhur padrejtisht nga policia. Më pas, thot, avokati Gjoja Mbrojtës, kjo gjë i ka ndodhur një komshiu tim, thot, një njëri familjar i veçantë në çdo aspekt. Artan Mara komenton, këto janë vetëm filma, thot, them unë, kap e liri. Që të ketë punë media, thot, nuk ka shtet. Mariglen Selmalari komenton, mirëmëngjes, thot, po policia duhet ta fillojë nga deputetët se ata janë peshqit e mëdhenj. Edhe një tjetër opinion, kujtimi ja ubi, shkruan, pra policia është shpirti popullit, janë të përzgjedhur, ndaj dhe paguajnë prej tij, por duhet që të jenë të politizuar, thot. Por nuk duhet të jenë politizuar, aksionin Nikel, si pas kujtimi ja ubi, ishte të jetë efikas. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program, ç'më thua për këtë çështje të tretën? Unë do të bëj krasim. Po. Krasimin do ta bëj sistemi enverohet kur ka marrë pushtetin, me sistemin kur ka marrë pushtetin Edi Rama. Po. A të punu një saj original, si ka punu enverohet në 25 dhe ata vite para që ka marrë pushtetin. Si, ashtu, si, po të bëj unë të një krasim. Në qa kuptimin, në qa kuptimin? Enverohet që, në plutëm, lënë në qasë, enverohet që në të periull, që bani? Që bani në të periull? Zhduku gjithë inteligencen, gjithë njerës që kanë kënë me shkollë, gjithë punështarët e vetë, gjithë hotelarë, gjithë prefektirë, gjithë komplet, armistë, a i zhduku armistë, armistë e komunizmit, i zhduku. Atëherë, a i me dorë të hekët, bani qatë dhe vetë. Qatë të ba sot Edi Rama? Qatë të ba sot Edi Rama? Edi Rama ashtë të ba një gjë, ashtë të... Afërsisht i saj, ashtë i lidhën kokë e kam me krimin. A i po a krim zvanë absolutisht kur gjanë Shqipëri. Absolutisht kur gjanë. Qa bani mërna i vitit? Mërna i vitit gjithë persona që morën asistens i bani vetingon. Njës ma fukarej, njës ma të lollë në Shqipëri që s'kanë bukën e natë, a i bani vetingon shpi për shpi, edhe qa kanë shpi, edhe televizorën që ose kanë shpi. Nuk ka asistens. Po? Qa bani për energjin elektrike? Njës ma fukare që spatin disa vite dhe paku drita, a i bani me shqit lopë, me shqit toka, me shqit katastrofë. Shumë mirë, ka e drego, kurse njës e pasër, që e Europjen popullin për shumë vite, nuk ka vetin për ta. Kriminellat i ka lanë dorët lirë me punu, a i banë shosat, banë shosat, nuk e banë në papërgjim kriminellat, a e banë mishtirë popullit friket. Njësaj që e në verhojë ati kurë. Shivet, ka disa, ka para 3-4 vjetë kam thanë, Edi Rama është në njëkë një politik shumë interesante. Para 2-3 të funerarëve, një person sa, Muamir Enver Hoxha. Ta kam thanë një gjo, aja është në njëkë i këtë rrugë. Që populli me thanë, që Enver, edhe në regula këtë punë. Kaqë poshtërsisht, është në bërë politiket Edi Rama. Dite për të ka Shkodra. Një ministrë jashtëm, edhe një zëvendës ministrë. Zëvendës kërëministrë, tre. Turpkenë ata dë. Tuk i kanë marrë votat, Shkodër ata. Në Shkodër i kanë marrë votat, e dinë mirë ata. Qa banën për Shkodër. Të është 5 vjetë, qa banën për Shkodër, talë me Shkodër. Vjetë e ministrë jashtëm që jatë dhamptë. Se se dina në kërë vjenë Shkodër me kërënaj. Që zëvendës kërëministrë, se dina në me kërët bashkëpunan. O e din Shkodra gjitha është zëtni, o e gjitha e din. Të gjitha e din. Por njëzit kanë frikë me folë. Kanë frikë me folë. Sepse shteti është i kapën me krimin, krimi është i kapën me policin. Policia nuk ka faj. Policia është e kapën nga krimi. Nuk gëzën kush me e qilë. O me dashti i kapën me në 3 ditë dhe mërë. Me në 3 ditë dhe i kapën. Si ka policin zonet.
Operacioni në Shkodra apo dhe dje në Nikel, si cilësoni do më thënë? Keni besim? Aja fakt, unë nuk e njës Nikelin, nuk e di ko qa Nikeli, nuk më interesa Nikel, unë jaf Shkodre. Aja është një operacion fart. Aja është kotë marë zëdi, aja kretë pa lidhje. O këtu është bërë një dore hekët krimit, një dore hekët politikanë që janë klidhën kokë e kam me krimin e katastrofë. Okej. Ja këtu eliminu bajnë dhe tikon në gjikata në përgërikë, kja fatë të kema. Oke, dakor, të falenderoj, për telefonatën, të presin pjera opinione, pak më shkurt, që kemë në citë marim sam shumë telefonatë, deri rëthorës 8.30, mirë mëngjesi. Mëngjes. Po, të përshëndes, që më thua për temën e ditës? Për temën e ditës, kam ashtë një tërp me diskutu, aja është një show mediatik. Po, pse një show mediatik? Shko, pse një show? Ta një adje policia shkon tretë në gjezit. Po, të po, shkon tretë në gjezit. Po, të po, i dojmë. Po, të ti duhet, mi po ata kriminelet, mi po në burg. Jo me po policin se ka hy për mi tjegla. A këpëtën? Edhe ju për njëtë një mëjmë të malë këti show të mediatik. Të shakua mundësime në gjuhë pak. Pa tjetër. Ti i din ma mjështë unë, po unë për të thamë. Gjdo inspektor policijet, i gjdo zonet, në skajnë mas lartë Shqipëri, ta morë, ti asë unë shumë e marim, o këtën se sa është kompetenci jona, në në popull. Me marë, mi marë telefonin, në qofë se që ka numat e telefonit të gjithë të në të ashtuqytën të fortit, flasim bashkë. Tjetër, gjdo polis, gjdo inspektor zonet, mi a marë telefonin, që që a mërë se i ka dhe velju vetë, ata 40 numët, e 40 banda, i ka dhe ministri i menshëm, i ka dhe rama. Një a marë telefoni, që s'ka në mundësi me realizu, tash, na, në që ose si kanë këtë numët e ty në, atëherë, asë ashtë talje me popull tja. Pa në në marë vërë, asë turpi botës, u batë gazë, marë. Qalë, a i burë ti si në u mas dy javësh, këtë emision, që u banë nikët, e rëmë në kazu, sa janë burë. A të në mësi me bërë këtë punë. Mas dy javësh, një emision për nikën. Po? E në thunë qa vetë në burë. Mine, ne do t'i përsjellim, sepse ata lirohen, pa ti dhe që do t'i përsjellim informacionin. O zërni, ju keni qopë shkollë matë malë, dhe shumë mirë që që është dhe keni. Po mas benja sport, mu përpjek mu talë me popull, se popli ka, kom popli ka ashtë të mu, sa, dhe ti habitesh. Shiko, të temi që, edhe pyjtën që ne... Edhe pyjtën ka bërë dhe mëllë. Okej, ha. Si për delë sondajë sot? Ajo, se për delë sondajë sot? Shiko, sondajë... Si për delë sondajë sot? Dhe nëse delë 7 dhe 8 shtatë. Sondajë... Të policijë. A në absurditetë e mare. Sondajë e në shqiptarja.com ku mund votoni e keni poshtë ekranit edhe votot gjithë gjithë ditë sot me deri nesër në mëngjes. Edhe se cili hedhë mendimin e ti. Kush doj? Mund votoni dhe ju. Ke shqiptarja.com pjesët e kuarë sondajit, keni po, jo, nuk e di. Edhe temën që në ngrem, kemi alternativat po, jo, edhe diskutimin pra. Kështu që unë nuk them është këshu si që temë unë dhe këshu. Ke disa alternativa për zjedhur, apo dhe për të komentuar. Akor, të përshëndes, për telefonatën, të manimi tjetër opinion, mirë mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, urdëroni. Alo. Po të gjoj shumë mirë që më thua për temën e ditës për këto operacionet policisë shtetit si cilësoni? Jo, unë kishë një diçka tjetër. Dakord, e të gjojmë, pa problem. Kisha këtë punë ti Hamës, që poli dje. Po. Po mjë, e kanë liru, po se kanë liru gjithë sancionet ti. E para. E dyta, që të bishë kurt, të gjitha janë dobet fare. Jo si kanë qenë, pa asë gjimë sa saj që kanë qenë tutën. Me për sinjallë dobet. Se një poli shumë bukur ti për këte, për e të apyte, për këte nuk e fatë. Të vështët pasën ti në gjitha. Kërëtore është të vështët sporti, se një dhe vëtëm ajo i ka një popullit, edhe ta e ka ne, për qa e shve. Me pakun takë shve të punë. Ka i shkisha unë. Okej. Më pojtë. Jo, të përshëndes, të falenderoj telefonatën, këtu jemi jo thjesht për temën e ditës, por edhe për shqetësime tjera, probleme, denoncime. Do të shohim një tjetër opinion. Fidin e Gjibi shkruan, mirëmëngjes, thotë,
krimin çdo kohë luftohet nga policia në Shqipëri duhet bashkëpunojnë me prokurinë dhe emergjente thotë është arrestimi balozëve të krimit, cilët i bëjnë karshillik ligjit, thotë. Do të jemi me një tjetër opinion. Çetnik Ahmet Kovaçi shkruan, i marrin dhe i dërgojnë tek policia, thotë, për bisedime se i duhen për zgjedhje. O, ky shtet thotë është i lidhur me mafien, ky shtet është mafioz. Reis komenton, Andi thotë Nadia mirë, mirëmëngjes Reis, sa për temën thotë nuk ja vlen me dash thotë prej policie punën e bëjnë për 24 orë, thotë i kapin, por nuk duan se nuk kanë leverdi, thotë, se dhe policit janë vetë korruptuar, po e zgjasin punën, hajdutin e kapin, thotë, edhe mbas 3 ditësh. Edhe një tjetër opinion, Eduard Gjau komenton, policia bën punën e vetë, ajo reston, ndërsa drejtësia i liron. Ok, marrim telefonat në studio, mirë mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Pyetja që ju shtroni është diçka negative, sepse po efektivi policisë duhet të respektuar në radhë të parë. Po. Del nga shtëpia edhe nuk e di kthehet apo s'kthehet. Edhe janë njerëz si ne, familjar. Absolutisht rrezikojnë jashtëzakonisht kur përballen me krimin, a? Të gjithë, edhe gazetaria duhet të ketë një rol, sepse në këtë moment po bëni një opinion negativ ndaj policisë. Jo, nuk po bëjmë fare opinion negativ ndaj policisë ne. Ne po themi ose po i kërkojmë qytetarëve mendimin e tyre. Unë personalisht e thash një mendim për policinë, më atë që pash në Elbasan para disa ditësh, dhe kishte një opinion shumë të mirë. Dakord. Unë po dëgjoj, unë kam ardhur me pushime, jetoj 22 vjet në Amerikë. Po. Dhe besoj se mund ta dini që në Amerikë nga çdo lloj kombesh. Patjetër. Nga momenti që unë dal nga dera e shtëpisë, zbatoj një kushtetutë dhe një kod penal. Në momenti që ti zbaton një kushtetutë dhe një kod penal, nuk është ligji as i Enver Hoxhës, as i Edi Ramës, as i Sali Berishës. Është i çdo kush nga ne. Në qoftë se ne kemi një ndërgjegje të pastër dhe respektojmë rregullat dhe njëri tjetrin, nuk do të kemi nga këto gjëra. Vetëm kaq. Kodi penal, ky është ligji i shqiptarit. As Edi Ramës është babai i kombit, as Enveri, se nuk duam as diktaturë, po duam thjesht një rregull dhe një qytetërim normal. Ne e kuptoj. Okej, të falenderoj, do të presim një tjetër opinion. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mjesi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, të dyshë mirë, që më thua për temën e ditës? O, Andi. Urdo. Puna është këtu. Policia po punon. Edhe ka punuar e po punon. Po problemi është të kapur koka pse këtë jemi katandysu nuk të gjendje. Po? Se jemi këta njësë këtu, kemi, themi, demokracie, demokracie, ka ndhe e këteja. Ore, zotëni, shteti shqiptarë, nuk e ti, sa vjetë që jeti, dashur, sa vjetë që jeti? Unë jam pak më shumë se 30. A, pra, je pak më shumë, ti ku ka kërnë për shteti, ja sa e sa kohet, ti nuk e kënë fare. E, thjesht. Ti je djalim, unë jam sot 67 vjeqë. Bo. Tani neve luftuam më Birazer, ore djallë që të të thëtë Allah i tyra, ne luftuam për një demokraci, për një fjallë të lirë, ama duam dhe punën. Po puna nuk vjen kështu që e ka të ndërës të shtetë për ta. Se Zotë Sali Berisha, ako ma ligjëron, plaku mere, ako në të dhërësim neve, ja dha për shtetin popullit për ta shpurë para, jo për ta shpurë në fund për rojtë. A e në ka katalizu kësë kemi ku dhe me mëne, nuk kemi ku dhe. Unë punova 27 vjetë qoferore. Kusë kam qënë, në përvej pra dhe e këte, e me zi mora një pension 210.000 lek. Okej, të përshëndes, të falenderoj për telefonatë, nuk kemi më kohë për sot, ju pyetëm operacionin në Nikel, apo i godet policia e shtetit grupet kriminale, monë më binone nga më ndryshmet në studi dhe në rjetet sociale. Do të shkëputëm këtë moment së bashku, nishni pak publicitet, disa këshilla biznesi, për ata që janë interesuar, gjeni edhe njërë titullësor të disa gazetave për ditën e sotme, dhe në 8.25, vioni me rezet djeli, shikim të këndshëm, Miro Dakovshin së bashku.